Para se të filloj kjo video e sotme, dua të ndalem shkurtimisht në diçka shumë interesante që më ka ndodhur mua. Do bëjmë një unboxing, është ideja, po para se ta bëjmë unboxing të produkteve, dua t'ju them se nga më kanë ardhur, sepse historia është shumë interesante. Ju e dini që unë accountin time kam të vendosur në Oman, dhe kushdo kompani që ka dëshirë të bëjë sponsorizime, të japi produkte falas për të testuar, etj, etj, dhe futet kërkoj influencer apo YouTuber të ndryshëm në shtete të ndryshme, unë i dal një YouTuber apo një influencer e vendosur në Oman. Dhe kjo kompania e sot me që unë do t'ja tregoj, quhet Mama Earth, ka vendosur që produktet e saj t'i fusi edhe në tregun e Dubajt, dhe më ka përzgjedhur mua që t'më tërgoj disa produkte edhe t'i shikojmë tani unboxing edhe t'i provojmë bashkë se si do na duken. Kam provuar goxha produkte europiane, po t'provoja produkte indiane sot është hera e parë, aq më tepër që review-t për kompaninë ishin goxha të mirë. Një nga arsyet se pse pranova bashkëpunimin me Mama Earth është fakti që produktet e saj janë pa toksina, janë cruelty free, janë edhe chemical free. Si kompani gjithashtu ishte certifikuar nga PETA, edhe thash okay, pas ka goxha feedback të mirë, u futa edhe në YouTube, par që edhe influencer të tjerë në Dubai edhe në Indi kishin bërë këtë gjë dhe thash okay, edhe unë për audiencën time ju tregoj diçka ndryshe, po edhe unë personalisht vetë provoj diçka ndryshe. Tani e bëjmë unboxing të kësaj pakos që më kanë bëritur mua, produktet i kam porositur në Amazon, edhe le t'i hapim. Okej, ta hapim pakon edhe t'i kam gjerë produktet. Ja ku janë dy produkte. Po ju tregoj fillimisht parin që është larsi me vitamin C edhe me turmeric. I ka të dyja këto në përmbajtjen e tij. Benefitet e vitaminës C ju i dini, po doja vetëm të përmendja turmeric, i cili është antiinflamator shumë i mirë dhe antioksidant shumë i mirë dhe mbroj përshtypje kur e pash që larsi e kishte në përmbajtjen e tij. Edhe siç u thash, është paraben free, është dermatologjikisht i testuar edhe i përshtatshëm për të gjithë llojet e lëkurës, edhe si përmbajtje kanë 100 ml. Në review që pash për këtë produktin, thoshte që të ndihmon që të zbus lëkurën edhe inkurajon lindjen e qelizave të reja. Tani unë po e hap, se si që shikoni këtu, ka këtë plastikën, edhe do filloj ta përdor. Ta shikojmë njërë si konsistencë. Wow, si mjalt duket. Okej, vendosim këtë këtu edhe t'ju tregoj produktin e dytë. Ka të njëjtat karakteristika edhe ky si produkt. Është serumi dhe shërben për të mbajtur këtë zbutjen e lëkurës, mbylljen e poreve etj etj. Gjithsesi, s'po i themi të gjitha tani, na duhet ta provojmë fillimisht. Ja, është kaq i vogël. Tani ti kapim flokët edhe ti provojmë. Ta lëm fytyrën. Okej, po këtë. Dakor, do ta lëm fytyrën tani. Ajo që po ndjej unë kështu si një ndjesi fillestare dhe pak e çuditshme është që e ndjej fytyrën sikur më janë hapur poret edhe më vjen një lloj freskie, po e shikoj që edhe yndyrën më ka larguar. Domethënë këto dy gjëra janë kështu të parat. Gjithsesi, tani kalojmë te hapi i dytë. Edhe do hedh serumin. Aromën e pasa super të mirë. Okej, këto ishin dy produkte që përdora unë nga Mama Earth, larsi me vitamin C edhe serumi po ashtu me vitamin C edhe turmeric. Dua t'ju bëj një pamje më të afërt të lëkurës, ja kështu është. Po se si do të jetë në vazhdim mbetet për t'u parë. Mua më kanë dhënë edhe një kod ADISA20, të cilin mund t'a përdorni në Amazon UAE, që janë Emiratet e Bashkuara Arabe, dhe përfitoni 20% ulje. Ju a thashë produktet nuk janë shumë shtrenjta, shkojnë diku te 10 euro, me 20% çmim do shkoni 8 euro. Nëse do ju pëlqen t'i blini apo do t'ju shkojë ndërmend t'i blini apo jetoni në Dubai, mund t'i gjeni gjithashtu përveç në Amazon, edhe në Lulu Hypermarket, që është një rjetë supermarketesh në përgjithësi në lindjen e mesme. Edhe kaq lidhur me këto dy produkte që vendosa t'i pranoj dhe t'i bëj unboxing edhe try për juve, tani rikthehemi në Itali me videon e sotme. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në një tjetër video këtu të kanali im. Do tjetë kjo videoja që ju e keni kërkuar, që ne dy palët e kësaj videos kemi kaq shumë kohë që e kemi planifikuar, po për shkak të punëve që
kemi patur edhe unë, po sidomos Mauricia në Itali, e kemi zgjatur kaq shumë, gjithsesi sot është dita për të bërë 4 orë rrugë, jemi zgjuar shumë herët, edhe për të mbritur në destinacion. Nuk kemi arritur akoma në destinacion, thjesht duhet të mbaroj 2-3 gjëra të vogla këtu, okay? Të marr gjërat edhe maskën. Okej, okay, mbaruam punë, kështu që vazhdojmë rrugën. Edhe pak na kam mbetur. Kemi arritur. Shikoni pak kush është këtu. Ciao Bea. Bea. Iko. Kemi arritur më në fund, zbresin. Edhe në këtë pikë t'ju them që Stacy dhe Eleni nuk din asgjë, kështu që do shikojmë reagimet e tyre kur të më shikojnë mua. Okej, Stacy do bëjmë surprizë, do fshihem mund të makina, do ta marrim, mas Stacy nuk di asgjë. Jam shumë kurioze. Si do reagoj? Po, më vjen shumë keq se Maurici ishte mbrapa dhe nuk ka po dot fytyrën e Elenit. Këto sy të bukura të mëdhaja. Ishte rast makine. Tani po ndahemi në dy makina, unë do vi këtu me Valin. Edhe me bukuroshen time që i ka bërë ato sytë ashtu me lot. Edhe me Bean që s'ma ka parë fare. Jo, Bean e kemi shumë serioze. Edhe do marrim tani Stacyn. Kemi reagim për të parë. Tani nga këtu do dali Stacy. Ne ndërkohë jemi fshehur këtu. Okej, okay, po i bie Eleni ziles që ti thot zbrit poshtë. Ja, po presi. Eleni do ta filmoj skenën, okej? Okay? Stacy! Oddio! Ta mbyllim, nuk janë bukra surprizat për kalamajt, mos mi kërkon për kalamajt. Okej. Stacy vazhdon të jetë pa fjallë. E, po. Okej, zbritëm. Prita, gjithojmë që këtë? Bea, e ka zënë gjumi. Si gjithmonë. Okej, do më tregoni pak kumë këni sjellë. Ate, ne jemi në Castelvetro. E jemi me një restorant, por nuk di si e ka emrin sepse është hera e parë se vim edhe ne. E ka prenotuar okay. Mami, e porositur. Ne unë nuk di asnjë gjë sepse më vërtet është surprizë shumë për shumë e bukur. Stacy tani e ka marr veten. E dinte që do vija një ditë në të ardhmen, po që do vija sot nuk e kam pritur. No, të premten. Sepse mami dje unë ka thonë hik të shoshe jote mra pa të vi me morën nga darka. Ti prishi planet, po dollën më bukur tani. E, po e më fati, zdo e hik mo. Po pra, këtu pas ka makina shtrejta, makina... Maskerina të gra. Nuk duen më. Nuk duen më? A, jemi jashtë, oke. Okay. Jashtë, ato. Tani ju prezantojmë me makinën e Stacy-t, po që i mungon kolegja. Ku e ke kolege Evën? E kemi në Shqiprim. E presim në Itali. Ne do të presim. Ne kemi ardhë me këtë makinën, bluja është e jona. Po. Kam përshtypjen që po të bëjmë do një sfide mundim se e kemi vetëm Stacy-n. Kështu që presim Evën më mirë. Vetëm qërgjës nuk kemi. Shikojni pak restorantin ku kemi ardhur është wow. E kemi mbaruar drekën, një drek
super të shishme, edhe me një pamje kaq të bukur. E tani çfarë do bëjmë, ku do më çoni, më tregoni ti. Okay, tani on them, përpara me ikte shtëpia jo me provuar edhe petullat se ka bë mami. Po, vajti sot ka bërë petulla për mua. E ka bërë për Adisen, edhe dim se mua më pëlqen shumë. Edhe mrapa ndoshta do hikim me bërë një xhiro. Kam bërë një tepsi aq të madhe, saqë nuk e keni idenë. Ka edhe për ju shikuesit e Adisës, ju shikuesit e Adisës. Kjo është ndalesa tjetër e Jona, edhe kemi ardhur Muzeo delle Ferrari në Maranello. Wow, do ma bërë dhurat atë jeshilen, Stace? Ata jeshilen? Ja. Një jeshile edhe një të pushe. Oke, faleminderit. Apo është Lamborghini-a jo jeshilja. Oj, oj, oj. Ata ja koma më mirë. Vini? Mirë se vini të shpia jo. Mirë se ju gjetëm. Të shpia feminist diko. Okej, unë futen me të djathën. Herë e farë. Wow. Hajde. Jam këtu. Wow, sa bukur. Nëse nuk do e zbuloj shpinë, se e keni bërë home tour të kanali edhe nuk do të bespojëm. Si ato, gëtë. Që më bështjelin kolësi. Shikoni pak. Petullat. Wow, të lumë shinduart, mami. Të lumë shinduart, të mami. Te tavalli, si e thirin gjeksit dhe tona. Te tavalli falimderit, po pas asaj dreke, nuk e di nëse kemi vënd. Do t'i marrës me vete, do t'i marrës. Qa ka? Qa ka? Qa ka? Qa ka? Nëse, se ne na kap kjo dalga, për gjithësisht, punë se kam dalë kështë nuk e guptar. Gjithësi, Eleni, pëse për qeshtë të regojë pa? Për këmbët e tripodit tim. Se kam një tripod shumë interesant, por në moment tjetër do t'ja tregoj. Gjithsesi këto jemi ne dhe këto janë petullat e tavalit. Të më shindur të për. Të tavalit për juve, po valit për mua. Okej, do t'i hamovon. Po, sepse jemi tu plasën. Sa kemë arë nga dreka edhe... Gjithsesi, unë tani këtë video në do t'a mbyllë, se dua që trim pa këtu, të bëj mua bet, e tjerë e tjerë, do më thënë kemi gjera për t'folur edhe kur momentin që filmon është pak e vështirë, po nuk do shpëtojmë nga filmimi, se në këto momente pikërisht do filloj video në stesi, kështu që po do një dini se qa bëhet në bas këti momenti, kalem të video e stesit. Mund të gjeni të kanali jone, Stesi Eleni Zylfo, ku do të qikoni aventurat e tjera. Tani ne do të rrim një orë në shtëpi këtu e do të relaksojmë. Për më shumë do shikoni videon tonë. Po, ndërsa bash do ta vazhdojmë ditën time sot nesër, do t'rregoj ta momente të tjera pikante, kështu që vazhdojmë bash po pas petullave. Okej. We are ready. Jemi pas petullave, pas një pjesë nga video Stesi dhe Elenit. Okay. Un jam ndryshuar. Gocat më kanë dhënë një bluzë, do më thënë më kanë dhënë vali, se unë kishë ardhë për pak orë këtu, po nuk i ka dhëtë me pak orë. Bërë gati dhe do dalin të një. Shtu që që ndodhë me këtë dalje, e dini ku e gjeni, për gjithësësi, hajteni. Mëngjesi, sot është dita e dytë, ne kemi mbërritur në shtëpi, jemi nisur super herët. Për ju që më ndiqni në Instagramin tim, jeni të informuar, por për ju të tjerët, po ju a them këtu që ne na kanë ndryshuar planet në momentin e fundit, edhe udhëtimi tek Stesi dhe Elenit e familja Zylfo ishte diçka që ne e kishim planifikuar që më përpara, por nuk e kishim planifikuar për dje, po duke qenë se na ndryshuan planet, duhet të shkojmë patjetër edhe pastaj tikim. Kur them tikim, do ta zbuloni te video tjetër të video udhëtimit, edhe kjo është arsye pse qëndruam vetëm një natë. Duke qenë se ne ishim vetëm një natë, prandaj u mbylla edhe dje se kisha qejf që atë kohën ta kisha kështu quality time edhe jo të bëja video, se vërtet këto video duken pak si thjeshta, por realisht kur ti bën video nuk shijon shumë, se je përqendruar të kapësh momentet për video, bësh skenat e videos edhe i haron pak njerëzit. Gjithsesi tani dua t'i bëj një mbyllje kësaj videos, dua t'ju them që ky udhëtim ishte shumë i bukur për ne, vërtet bëm 4 orë rrugë, po ishin 4 orë në fund të cilave ishin shumë orë të tjera knajsi. Është shumë bukur kur vjen në Itali edhe njerëz të ndryshëm që je njohur apo koleg të telefonojnë apo të shkruajnë
për të takuar, edhe nuk ka qenë vetëm familja Zilfëm, ka shkuar gjithashtu edhe blog jeta një nëne Roala, por në pamundësi për të takuar e kemi shtyr takimin tonë edhe sigurisht që do ta bëjmë. Kështu që faleminderit të gjithë ju që më keni mirëpritur se është vendi huaj dhe nuk është kollaj për mua. Edhe kur takohem me njerëz edhe ndaj me eksperjenca apo i pyes, sidomos për qendrimin ton këtu në Itali, ndihem vërtet shumë mirë. E di që ndoshta më keni kërkuar edhe persona të tjerë, po nëse dikush nuk më flet apo nuk më shkruan, nuk mund t'ja zë derën. Njerëz më besoni, un jam shumë hapur për takuar gjithë personat apo kolegët që un kam, kështu që këtë doja t'ju thoja se më keni bërë shumë pyetje edhe në Instagram. Edhe sigurisht i falenderoj edhe një herë familjen Zylfë që na mirëpritën si mua edhe Mauricën, edhe na treguan qytetin e Modenas, na shëtitën, edhe për darkë pastaj plotuan dëshirën e Mauricës që ka qef sushi. Domethënë edhe Stacy. Gjithsesi ishte edhe më shumë për ty. Edhe të Elenit, edhe të gocave. Me pak fjalë u përpoqën që aq pak kohë sa ne kishim në dispozicion të na kënaqnin, edhe po më kanë bërë edhe thojnë. E keni parë te video e vajzave, unë këtë thojnë këtu e kam vrarë, se më keni pyetur, mu hoq gjithi. Nuk do jap shumë detaje se unë kur më ndodhi mra kështu si të fikët, aq gjë të mëshme ishte. Edhe po t'ju a them edhe unë, ndoshta nuk do t'ju bëj të ndjenë mirë. Gjithsesi miku gjithsoj, edhe tani po rikuperohet, prandaj un thoj t'i bëra në këtë ngjyrë natyrale, roz, që të mos bie në sy ky këtu. Ndërkohë po pres që të rritet edhe të vinë Terezi, se nuk është i ngjitur thoj. Është kështu, si thoj rritur. Pak rëndësi ka, mos ndalem në detaje. Thoj t'i kam bërë 11 natës, imagjinojeni pak. Edhe këm gulli vali, se donë të pa tjetër të mi bënte edhe të më bënte që ndjesha mirë, se këtu në Itali kushtoj super shumë bërë nga 20 euro, sidomos këtu të zona ku jam unë që jemi në veri, jemi afër Zvicrës, edhe çmimet janë super të shtrejta. Kaq për këtë video, uroj shumë t'ju ketë pëlqyer dhe t'ju kemë bërë qefin, do shihemi në videon tjetër ku na kanë ndryshu komplet planet, edhe kaq, shihemi të video tjetër, ju përqafoj. Tafshim, mos harroni një subscribe të kanali im për më shumë video të bukura në vazhdim. Tafshim.